të javë kemi vendosur të ju sjellim diçka nga kinemaja Cineplex. Atje na pret Dofrim Puka dhe ka treguar shumë sa i përket sfidave në pandemi. Është zvogluar numri i vizitorëve, në fakt masat e fundit kanë bërë 10 vetën, e ai ju bën një thirrje publike Ministrisë së Shëndetësisë që të paktën të komunikojnë, të caktojnë një takim dhe të vendosin se si mund të t'ja bëjnë që njerëzit të kenë mundësi të shkojnë të paktën me vaksina dhe të jenë të pranishëm në evente që Cineplex padyshim se ka dëshmuar që janë të aftë të realizojnë shumë më shumë sa kushtet që ata i kanë për momentin. Ekskluzivisht për në Zoom, Dofrim Puka po ashtu ka zbuluar se së shpeti vjen premiera e filmit të famshëm që po bën xhiron e botës, Zgjoj. Këto dhe detaje tjera ju pret rubrika Intervista Javës. Dikush preferon që filmat i shon në shtëpi, në ekran jo edhe të madh. Por dikush ka dëshirë të zjarë ta përjetoj magjin që ofron kinemaja. Pikërisht për këtë, tash e 4 vite, Cineplex qëndron pran atyre që e duan filmin në ekranin e madh të kinemas. Këtë harë, në Zoom ju sjell, të rejat e tyra. Për neve ka qenë këgja knaci, për ne i rihopja, se kemi qenë dykon rrët një mujtë të mbyllën këto masat e fundit që kanë. Edhe normal edhe krejt punëtorët janë gëzu, po më e mira ka qenë që publiku është rikthy kështu furishëm themi kinema, kjo për shkak edhe të premierave, ka pas premiera që për shembull James Bondi që ka fillu tash prej 6 turit, edhe është një prej filmat më të mëdhtë këtij viti, njëkohësisht ka sjell kështu shumë interesim të njerëzve që më ardhë me u rikthyn kinema me pa filma. Dofrim Puka i cili mban 2 pozita, menager i marketingut në Kosovë dhe koordinator për jetë sociale të pikave të kësaj kinemaje. Bën të ditur që puna ka nisur, ani pse ka qenë sfiduese rikthimi pas masave të caktuara të qeverisë. Po me çmime si qëndrojnë, a kanë pasur kërkesa për zvogëlim të tyre, duke ditur që po me çmime si qëndrojnë ata. A kanë pasur kërkesa për zvogëlim duke e ditur që situata e vështirë me pandemin ende po vazhdojnë. Çmimet e biletave nuk i kemi rritë, faktikisht i kemi pasë të njëjtat prej fillimit. Çmimet në raport me kushtet që i ofron kinemaja, do mund kinema multiplex, sallat me teknologji, Real D, 3D, janë më të lirat në krejt Evropën. Do mund ku dëm me shku që kanë kinema të tila, nuk mundin me gjetë çmime ka stira për bileta. Edhe këto mundin me vërtetu kush dënë. Problemi është nështë që ka disa njerës që ankohen për çmime, po nuk kanë dojnë nështë me po jashtë se këto kusht e tila për shemëll qëfar bileta janë. Ku dhe që delë për shemëll jashtë Kosovës në Evropë, biletat për një film të ti me teknologji si të Kosovës, bile janë kinemat shumë atë vjetra atje, minimumi janë prej 8-9 euro e të nalë. Për këtë temë, thot që në Zvicër një bilet mesatare kushton 21 euro, ma di kinemat janë 25 vjet të vjetra, duke krahasuar me Cineplex, çmimet janë të arsyshme, për ka dhe zbritje të ndryshme varësisht prej ditove. Duke e ditur që ko pas kohë kemi pasur vendime nga më të ndryshmet për turmat, kuptohet që dhe kinemaja ku frekuentohet nga shumë persona, ka pësuar nga këto vendime të rënda, që Dofrimi për mes emisionit në Zoom i shpre pak natësit e ti. Mbyllja e kinemave, faktikisht për shkak të vendimit të fundit të qeverisë, ka ndikuar kogja shumë në kinemon tonë. Fillimisht, kër filloj pandemija, na kemi qenë mbyllë dykon rrëtë 7 mujë. Edhe për ato 7 mujë, nësë kemi mujtë kërgjë me operu, kështët asë online, asë kërgjë, sepse është vend që funksionon fizikisht. Edhe pasi u rihapëm, ne kemi pas vazhdimisht limitimet në kinema, dhe më ne kemi pas limitimin her 30% të ullëseve, her 40%, tash është 50%, po është diçka që dëmton shumë kinemon, edhe tash së fundi e kemi qenë të mbyllur edhe për një muaj. Për këtë tema i thotë që është bërë eva drejt dhe nuk janë trajtuar njësoj, e po hën faktin që dhe brandat qendrës tregtare kanë punuar shumë, e ndoshta disa edhe kanë thyer ligjër, por që askush nuk i ka kontrolluar. Qendra si qendër funksionoi, kjo ose për shembull butikat e mëdhaj funksioneshin brenda me 200-300 persona duke u fut, kërkush nuk i kontrolloi kë, ndërsa kinemoja që i ka ndoshta
unë të garantoj që I respektojnë rregullat për domthonë parandalim Covid më shumë se çdo institucion tjetër, shkak se çdo ulse nga dy ulse tjera anash I kitë bllokuara, domthonë ruhet distanca mbrenda. E kjo ka qenë për një me shumë e pakuptimt edhe ka dëmtu këgja shumë kineman. Në faktikisht tash edhe pas hapje prap po dëmtuhemi për shkak të orës policore. Se për tash për shembull ne kemi një premier si James Bondi që normalisht i kish sjell ndoshta rreth 2000 vizitorë në ditë. Na tash jemi të limituar për shkak të orës policore ku duhet me lëshu filmin e fundit në ora 6:30. A kanë provuar të reagojnë? Po, na, deri tash minimum I kemi bu rreth 3 ose 4 kërkesa për takime me Ministrinë e Shëndetësisë, mirë po gjithmonë kemi hasën vesh shurdhër, s'kemi pas kur asnjë përgjigje për tyre, kështu që s'po kemi qa me bu, realisht vesh po duhet me I përcjell vendimet që po mirën edhe me I zbatu ato. Mirë po kështu si kine mas institucion, vazhdimisht po dëmtuemi këgja shumë. Nëjse po e lëmana është pak të probleme, po kalojmë të diçka më pozitive. Ata të cilët nuk e kanë edhe ashtë në qef kineman, dëfrimi u numëron disa për persi, që si pas ti javlen që ky vend atraktiv të vizitohet, edhe të bëtë shtëpi e dytë për adhuruesit e filmave. Një pra arsye pse javlen është ta më ardhë në Cineplex ma shumë, në krasim se sa me shku një film në shtëpi, është dohon mund kushtet e kinemas që e shikon ti një film, dohon teknologjia, zërimi, që është surround system, dohon ti e dëgjën zërim për gjitha onve, pamjen e ekranit që I ki ekstrem shumë të madhe, këto janë disa gjëra që nuk t'i ofrën ai komoditeti I shtëpis ose një ekranit vogël që shikon shpet. Është krejt ndryshe me pa filmin në një ekran kaq të madh të kinemas dhe me zërim kaq të mirë. Kështu që qëto e bojë një shumë atë veçantë një eksperiencë me pa një film në kinema në krahasim me në shtëpi. Ekskluzivisht për në Zoom, ai ndon një lajm shumë të mirë. Me 28 tetor këtë vit, ose këtë muaj tash, e kemi filmin, premierën e filmit Shqiptarë Zgjoj, I cili ka bu ekstrem shumë buj tash kohën e fundit në për media. Kjo për shkak se ka fitu 3 çmime të festivalit të famshëm Sundance, edhe është ka ndodhë kjo për herë të parë në histori festivalit. Është një film I bazum gjarit vërtet, I prodhum këtu në Kosovë, edhe I ka dhe aktorët shumë të mirë që bëjmë pjesë në këtë film. Na kemi vendos me bu premierën, dhe më thonë, me 28 tetor, kemi organizu eventin Ladies Night, ku ka me pas këgja shumë shpërblime, kështët si që bëjmë zakonisht në për eventet tona. Shumë shpejt kemi njëftu publikën kur dalin edhe biletat të shikje, mirë po kjo është një premierë që na po përgatiti me këgja shumë, përshkak se po besum që ka me pas interesim qaq të manë, sa që kam I ty krejt rekordet për filma shqiptar. A I mendon kështu nga se thekson se filmit I është bërë një publicitet të jetë I madhë nga mediat. Një dhe I dyta Zgjoj ka vlerë të madhe, sepse po rrugton çdo ditë më shumë në përbot duke marrë çmime në festivalet të ndryshme. Por, e keni menduar ndonjëherë se sa mund të jenë të kushtueshme premierat e tilla për kineman? Faktikisht jo, neve nuk na kushton me sjell një film, sepse marrveshjet për filma bëhen për bileta. Zakonisht, për shembull me prodhues vendor ose me prodhues tuaj, marrveshjet bëhen vetëm për ta shfaqur filmin, mandej, çmë thon, të hyrat ndohen nga biletat që shiten. Kështu që sa më shumë njerëz që vinë me pa filmin, blejnë bileta për filmin, në farë mënyre e ndihmojnë edhe prodhuesin vendor që me e rikthy investim, me rikthy atë një pjesë të investimit që e kanë bërë për me e kriju filmin. A I përfund na jep edhe disa informacione interesante që ju shikues mund të mos I keni ditur. Tash nëse I shikojmë kështu me mbështetje edhe me fakte, me statistika, para se më u hapë Cineplexi në Kosovë, gjitha kinemat që kanë qenë funksionale, gjatë tërë vitit jënë bo dikon rrëth 30.000 biletat shqitura, po flasë në krejtë Kosovën. Momentin që u hapë Cineplexi, vetëm vitin e parë, jënë bo dikon 320.000 biletat shqitura. Edhe kjo trend ka vazhdu me u rritë deri në 2019, kër I kemi kulmu 408.000, që të regon që aktiviteti shkuris në kinema ka shku veç të bu maj popularizum, si në rini, si të fmit, si të vjetrit,
shkak se na, shamull veç me filma vendor, shqip, do më thonë, në vitin 2019, i kemi pas rrëth 73.000 vizitor. Shumë prej tëne kanë qenë edhe të moshës madhore, sepse shamull print e mi ose print e tu, zakonisht nuk shkojnë është ta shumë i frekuentu filmat që janë, themi kështu pak ma komercial, po filmat vendor zakonisht i kanë zjerë prej shpia dhe këta ma djetër që më ardhë me i po. Si pas tyre, strategje e mirë është të ofrojnë mundësi të ndryshme për filmat, por edhe për organizimin e eventëve. E krit kjo për të mësuar njerëzit se kinemaja është aktivitet atraktiv që duhet njerëzit të kenë në stilin e jetës së tyre. Për fund kësha pas qa veç me ju falenderu që keni ardhë me bu këtë intervist edhe me kalu një dit të punës bashkë dhe ju mirë presëm sahar që dani edhe në kinema po edhe në punë.